Vëmëro DPMNE në një komunikat për media ka thënë se Zaef nuk do të ketë sukses në realizimin e platformës të tiranës, pa marë parasysht tonë ata për krahjen që e ka nën toka kriminele e lësë dëmës. Qytetarët nuk pajtojnë që Zaef në logaritë të shtetit i pagoj borgje që i kanë në narkomafisë. Të kota janë përpjekit e lësë dëmës për të fshëru lidhjen me narkomafin, kur në periodën e kaluar, opinioni ishte dëshmitar i aksioneve policore kundër narkotrafikuesve, të afert me zaevin dhe bashkëpuntorot e ti. Përgjithsi për krimet duhet të kejt dhe askush nga lësë dëmëja nuk do të mund të ikë nga drejtësia. Zaev dhe lësë dëmëja nuk do të shpëtojnë me friksime dhe presionet të ndajgjithsorit, suhet në komunikatën e vëmërot d LSDM ja nga nga tjetër ka njoftuar sot se qytetarët dhe tërë opinioni venda si dhe bashkësia ndërkomtare në mënyrë të hapur dhe të qartë janë të njohur me programën e qeverisëre reformuese e cila e garanton unitetin e Macedonis, punën si pas kushtetutës dhe integrimet euroatlantike. Në kumtesën e sot me LSDM ja thekson se shumica parlamentare është e gachme të arja para opinionit dhe para presidentit Gjorgje Ivanov programën e qeverisëre. Por interesi i lartë i qytetarëve është që Ivanovi të veprojë në pajtim me kushtetutën, të ndalojë me të gjitha justifikimet e paarsyeshme që kanë për qëllim tentimin për mbrojtjen e Nikola Gruevskit, nga drejtësia dhe menjëherë të ndaj mandatin për përbërjen e qeverisë së re, kryetari i LSDM-s Zoran Zaev. Qytetarët, komunat, institucionet kanë nevojë për stabilizim urgjent të shtetit, theksojnë nga LSDM-ja. Ndërko presidenti i shtetit Gjorgje Ivanov vazhdon që të mos jap mandatin duke kërkuar garanca që nuk do të rënohet shteti unitar.